Pra dikush e din për shembull që nxehet. Lute Allahun, puno për diçka të tillë, po lute Allahun o Zot ma largo. Ti e shef që gjithë diçka tek ty nuk shkon. Përtej përpjekjes që duhet bësh, që është më se normale, të paktën përpjekja e parë është t'i lutesh Allahut xhelle xhelaluhu, mos ta anashkalosh. Pra dikush e din për shembull që nxehet. Lute Allahun, puno për diçka të tillë, po lute Allahun o Zot ma largo. O Zot ma largo nxitimin. O Zot ma largo ë mendjemadhësinë, kryeneçësinë. Sepse po nuk punove për to, rujna Allah je duke punu për xhehenemin. Pra ku çon ai veprim? Çon në iks vend. Ndaj dhe Umeri radiallahu anhu gjëja e parë u lut o Allah, më pajis me butësi, më pajis me drejtësi.